Ura me harqe e njohur si ura e zogut është një nga më të veçantat sa i përket stilit arkitekturor, u ndërtua në maj të vitit 1927 dhe gjendet në Milot. Ura me 6 harqe e 500 metra u ndërtua nga mbreti Zog, ndaj ka marrë emrin e tij, ndërsa projekti u hartua nga inxhinieri zviceran Erin Schicher. Punimet në teren u zbatuan nga inxhinieri shqiptar Gjovalin Gjadri. Për shumë vite shërbeu si port për të hyrë në Shqipërinë e hapurme, që përfshin Shkodrën, Lezhën, Mirditën, Tropojën, Kuksin, Pukën e tjerë. Më te ndërtimi dy urave të tjera për gjatë lumit mat, ka bërë që ura e Zogut të mos përdoret për automjetet, por vetëm për këmbësorët. Në vitin 1999, Ministria e Kulturës do ta njihte zyrtarisht si monument kulturor e historik, duke marrë në mbrojtje. Në kohën kur ishte nisur nga dal degradimi i saj, në vitin 2001 u rikonstruktua me financimin gjerman dhe të shumtë qenë vlerësimet për vlerat arkitekturore dhe inxhinierike. Në dy dekadat e fundit, ura e Zogut, monument kulturë i kategorisë së parë, nuk ka njohur asnjë restaurim. Lënë në harres nga Instituti Kombëtar i Trashëgimisë Kulturore, ajo ka degraduar dhe si pasojë e shfrytëzimit pa kriter të inerteve në lumin mat. Një vit më parë, Report TV transmetoi pamjen dhe apeloi për ndërhyrje pasi ura rrezikon shembjen, ndërsa në mars të këtij viti, Europa Nostra, zëri europian i shoqërisë civile për trashëgimin kulturore, e përfshiu urën e Zogut në listën e 7 monumenteve më të rrezikuara në Europë.